بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأنمي مالي بزكاتي، أطهره برضا الله، للفقراء المساكين أعطيهم حقا. الله جل وعلا كريو ستة توكز دتجير غتم أتائف لندرويم dhe vetëm pe Allahut Azza wa Jalla ndihm dhe udhëzim kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje tek i madhi Allah nga të këqijat e vetvetes. Ate që udhëzon Allahu nuk ka kush që humb, ndërsa ate që humb Allahu nuk ka kush që udhëzon. Pasha dhe mshira e Zotit që mbi bulen e gjithë pejgamberëve, Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam, i cili jetën e vetë e ka shkrim për me përhap fjallën Allahut të bareke vë të ala, dhe nuk vdeku e i dërguar i Zotit për deri sa e qojnë vend amanetin me të cilin që ngarkuar nga i madhi Allah të bareke vë të ala, dhe e la i metin e ti në rrugën e ndritshme, në rrugën që deshti i madhi Zot të bareke vë të ala. Pastaj të ndëruar vëzër musliman, s'ka dëshim, s'tu e kjala e mirë, puna e mirë, janë qeshtje të pjekurisë se një jutë, janë qeshtje që forcojnë lidhjet mes robit dhe Allahot dhe mes njerëzve në përgjësi. Andaj, thuaj e fjalën e mirë, thuaj e fjalën e mirë, se është urdhën pejt madhit Allah të baraka wa ta'ala, ku thot i madhi Allah subhanahu wa ta'ala, wa kulli ibadi, ja kulu leti hija ahsen, dhe thuaj u robërve të mi, që të thojnë atë qka ishë më e mirë, të thojnë fjalën e mirë. S'ka dëshim se gjuha është dhunti e madhe pejt madhit Allah të baraka wa ta'ala. Allahu është ai i cili ja mësoj njerëzit të folurit e qartë. Vërtet dhunti shumë e madhe, një organ shumë i vogël, por që peshon veprat e saj janë shumë të mëdha. Ajo është pasaportë e mbrëmësisë së njerëzit, mjetë me të cilën dëshmon, deklaron, miraton, pranon dhe refuzon. Ajo ka mundësi, gjuha e robit Zotit, ka mundësi që ta komunikoj të miren, por ka mundësi që ta komunikoj edhe të kundërten, ta komunikoj edhe të keqen. Ajo është peshore që i peshon në burat dhe vlerëson peshen e tyre. Ruajtja e gjuhës dënë të thëtë të shmangesh nga fjalët e kota dhe të pavlera. Dhe nëse gjuha është e pastër, nëse gjuha është e pastër dhe është ndosht prej të metave, atëherë ajo është gjymtyra më e vlefshme. Por nëse runa Zot ajo është e njëllosur, atëherë gjuha është më e rrezikshme. Thotë i madhi Allah
تبارك وتعالى يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون. أدي كور دت دشمون جهد أيوايا كور دت دشمون دوات أيوايا كور دت دشمون كامت أيوايا për punët dhe veprat që i keni punuar në dunja. Andaj, muslimani i ka dy alternativa, ose të flasë mirë me gjuhen e ti, ose ndryshe të heshtin. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, men kane ju'minu billahi wal yawmil akhir, falyakul khayran aw liyaskut. Kush beson Allahun, kush beson Zotin dhe ditën e mram, let flasin mirë me gjuhen e ti, ose për ndryshe let e heshtin. Njeriu, robi i Zotit duhet që çdo herë në komunikim me njerëzit, të jetë i butë, fytyra e ti të jetë e qetë. Kështu na mëson Islami, kështu na mëson Allahu te bareke ve teala. E kurse si të mos jemi të mrojshëm njani me tjetërin, të jemi të egër njëri me tjetërin, por të flasim mirë njëri me tjetërin, të adojmë njani tjetërin, të urdhrojmë në të mirë njëri me tjetërin, të këshillojmë njëri me tjetërin në të mirë, dhe të largohemi nga veprat që e hidhrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra fytyra e robit Zotit, kur më komunikon me robin Allahu xhalla wala, duhet të jetë i qetë në të mirin, por edhe në të keqin. Allahu xhalla wala, kur e ka dërgu Musën alayhi salam, edhe Harunin alayhi salam, për me komuniku me armikun më të madh të Islamit. A ka armik më të madh të Islamit se sa Firauni, i cili e quan të vetën Zot, i thon të vetit Zot? Dhe kur Zoti e ka dërgu Musën alayhi salam me Harunin që shkojnë dhe të komunikojnë me te, ndëgjoni mirë se çka i thot i madhi Allah te baraka wa taala, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Dhe thoni ati fjalë të buta të ëmbla, se ndoshta do të mendohet dhe ndoshta do t'i kthehet Zotit, do t'i friksohet Allahu xhalla wa ala. Pra, kështu po i mëson Allahu azza wa jall. Pra, me atë që është kundër Allahu xhalla wa ala, me jo besimtarin, thot, faqula lahu qawlan layyina. Pra, thoni fjalë të ëmbla dhe të buta, se ndoshta do të mendon dhe do t'i friksohet, do t'i kthehet Allahu xhalla wa ala. Po e musliman, sikur ne jemi të sjellshëm njëri me tjetrin, dhe të përdorshim fjalë të mira dhe të ëmbla, dhe të kemi sjellje të qetë dhe të mirë njëri me tjetrin, njerëzit në shumicë do ta përqafonin këtë islam, do të hinin në këtë islam. Kemi kur au pejgamberi alayhi salam e ka dërgu Muadh ibn Jabelin, e ka dërguar në Yemen dhe i ka thënë, amanet po të lajnë, se ti e duke shku tek një popull ehlul kitab, amanet po të lajnë që si u mirë dhe përdor fjalë të mira, u dhu ila sebili rabbika bil hikme, pra thërë në rrugën e Zotit, me urëci, me buci, me fjalë të ambla dhe të mira. Andaj o ju vlezër, si kur të ishin sile tona të ambla, të mira me njerëz, atëherë njerëzit, pa dëshim se me shumicë dhe të pranojshin dhe dhe të ishin në këtë dinin Allahu Gjalla wa Ala, ashtu si që kanë pranuar krejti e menit, e kanë hinë në Islam,
vetëm me sjelljen e mirë, me ahlakun e mirë, që ka të rëgu, a i dashtën i Zotit Muadh ibn Jebeli, radiallahu anhu.